Me ardhje në pushtet të koalicionit bashkëfitojmë, Sali Berisha premton përballjen me drejtsinë të kryeministrit Edi Rama, i cili sipas tij nuk ka bërë gjë tjetër veç se është pasuruar në mënyrë abuzive në gjithë këto vite. Shef të Sali Berisha të mirë në vërtet, i pa shpresja i them, tu para jush, shpres nuk ke, me Gorigali po të pret atje, po të pret, edhe je i pa shpres atje, po je dhe këtu. Se pasit mbarosh denimin atje, do vishtu denimet tjera të presin. Se ligji për heqin e parashkrimit për qeveritar, do tjetë ligji parë që do votohet në parlament në ardhshëm. Nuk ka parashkrim. Në qovë se ti vjedhë dhe mjeron qyetarët me vjedhjen tënde, ty ajo vjedhje dhe ajo mjerim do të ndjekë gjerë ditë e fundit jetës tënde. Nga përmeti ku u prezentoi kandidatin Edmond Comino për garën e 14 majit, Sali Berisha sulmoi Edi Ramën për fushatën elektorale që po bën dhe për emra që ka propozuar për të drejtuar bashkitë e vendit, të cilët sipas tij janë të inkriminuar. Nuk bën asnjë bilanc, nuk tregon se çka bër. Nuk thot se çfarë do bëj. A qet një grup njerëzish që kanë vjedhur si ai. Isha në Patos. Aty gjej një kandidat të ti. Çfarë ishte kandidati i ti? Një fation duro. E kishte bashkëshorten, ish punojse, apo drejtuese të hipotekës Sarand, kishte vjedhë, ishte lëshuar mandat arresti për te, e shoqja në Londër, tret pasurit, Edi Rama merr rushfetin dhe i emëron të shoqin kryetar bashkije në Patos. Më herët ish kryeministri ishte edhe në Kulcyr për të prezantuar kandidatin Arjan Kasaj, nga ku premtoi se nëse qytetarët vot besojnë opozitën, do të kenë rrogat më të larta në rajon dhe nuk do të detyrohen të largohen nga vendi, sepse ndryshimi për ta do të jetë jetik.